Ku shkojnë ata në tualje? Kanë bërë banjo tjetër? Jo. Yeah. Vinë këtu? Po, vinë këtu pra. Vinë këtu pra? Po, vinë këtu pra. Okej. Okay. Pra, është lënë e lirë? Po. Ata kanë dhoma tjera? Kanë më shumë dhoma se ju? Një dhomë ka, ne i visa ka më të madhe, një dhomë ka. Edhe ai një dhomë? Po, ne i një dhomë. Gjithë kjo varfëri, gjithë kjo situatë e rëndë. Sot që bashkëshortin e kena, i kena burë, i akuzuar për dhunë familja, bëja? Po. Vllai ti është i arrestuar, kush i mban në fëmijët tuaj, me çfarë jeton? Po kushtet vështira, që të bëjmë me kushtet vështira. Ti katër fëmijë? Po, katër fëmijë. Sa vajza, sa vjen? Kam tre goca, një qenë. Mhm. Në kushtet vështira. Po, me... ke përkrahje ekonomike? 100.000 lek morë përkrahje. Mm-hmm. 100.000 lek, që ato njerën më ujë morë, edhe me që do të mja delë, që të bëjë. Se i po panon të për ne. O, s'kom ku me shku, se kele majtë e vokër. Po për Gjevahirin, punon bashkëshortja? Po, ajo në punë. Vetëm ajo në banë 4 fëmijë, dhe? Po. Bëj një pyetje tjetër, zonj. A keni kërkuar ju gjatë kësaj kohe ndihmë nga bashkia, nga shteti, që për të dy familjet flasë, që të keni kushte më të mira banimi, flas, të jetoni më mirë, keni një apartament, se këtu po flasim që varfëria në dy familjet është kthyer objekt konflikti, ku 6 pjesëtarë të një familje, si që jeni ju, jetoni në këtë dhomë. Në këtë dhomë këtu, ha? Po. I keni ti improvizuar dhe lodrat për fëmijët, gjitha, ha? I mbani këtu. Po, këtë i mbani. Gjithë shka? Po. Pra në thuaj se as 12 metra katror jetojnë 6 pjesëtar familje. Si a bëni për të fjetur natër? Flim tok. Shtroni këtu gjithë? Po, goca më dhe atje, në flim me 4 kilometrë këtu në tokë. Me dy shege me tje. Çfarë ju kanë thënë? Keni kërkuar ndihmë për një shtëpi tjetër, për një mundësi tjetër? Kam thënë se nuk ka të kush punë. Ne kemi punuar me zgjidhje shtëpi. Mhm. Me zgjidhje shtëpi. Po i kalem ai edhe për burrin me shalladë. Tjetër në vend tjetër. Tjetoni në vend tjetër, ha? Po. Po ndërkohë, a mund ta shoh kush e ka bërë nga ju këtë? Shumë e bukur kjo. Gëzuar 2024 nga Lejdja. Kush është Lejdja? Shoqja jote ta ka bërë dhurat dhe ti e ke vendosur tek dera? Po. Shumë mirë. Në çfarë klasë je ti? Në klasë 4. Si e shikon këtë situatën që ka ndodhur mes babit dhe xhaxhit? Unë jam shumë e mërzitur që është babi në burg, po edhe për xhaxhin. Për të dy, ha? Po. Po, përse sipas teje ka ardhur kjo ngjarje? Varfëria që keni? Po. Kushtet? Po. Ti me çfarë rezultatesh je në shkollë? Jam dhe me 9 dhe me 10. Mëson, pavarësisht kushteve të vështira, këtu jetoni gjithë, këtu flini. Keni problem lagështin që ndihet? Pa. E keni problem, ha? Çka kërkon sot? Unë kërkoj që të gjithë të na ndihmoj që të kemi një shtëpi edhe të na nxjerrin babin nga burku. Dhe mos të ketë më situata të tjera, ha? Si ke emri? Unë e kam emrin Gjuljeta. Gjuljeta, çfarë ke dëshirë të bëhesh kur të rritesh? Kam dëshirë që të bëhem avokate. Avokate? Po. Po pse avokate? Po. Për drejtësi? Po.
Me çfarë luani? Ti mban, ndihmo mamën për vllajën e vogël, për motrën? Hm? Po. Me çfarë luani? Me çfarë merreni gjatë ditës? Ndoshta lexojmë libra. Luajmë dhe me top. Vizatojmë. Këtu për jashtë? Po. Po me fëmijët e Gjorgjaj, si shkoni sot? Nuk është se folim, por... Nuk është se flisni? Ja. Pse? Që pas asaj situate? Po. Pra, objekt konflikti një tualet, apo ja? Po. Që përdoni të dy palë. Qa apeli ke për babin dhe për gjagjin, që më të ndjeke nga kjo intervjist? Ti e në klasë 4, jetë dhe diku pak e pjekur, për t'jo dhe ndoshta një mesazh bashkimi, pajtimi? Unë them që të babi të bashkoj dhe me gjagjin, që të pajtojnë dhe të dalin nga burgu dhe... Dhe të rikthejnë në familje, apo jo? Dhe të rikthejnë dhe punës, kjo është më kryesorja, të punojnë dhe... të kontribuojmë për familje. Zonjë situatë e vështirë, apo jo? Po, shumë e vështirë. Në përmjet se interviste dhe në përmjet i materiali, urojmë që të ketë edhe një lloj reflektimi nga të dy protagonistët kryesorë, qoftë Jetë Mirin, qoftë Gjë Vahiri, që duke na ndjek nga kjo intervistë, kuptojnë se konflikti me njëri tjetër nuk e rikthen mirëqenien në familje, që është kryesorja, dhe se duke u zënë me njëri tjetër nuk mund ta zgjidhin situatën, vetë se i bëjnë ju objekt të një konflikti edhe të një pamundësie. Dhe sigurisht le të shërbej ky material që ata të reflektojnë, por dhe të kemi një lloj reflektimi pozitiv edhe nga prokuroria dhe nga gjykata, që ata t'i lirojnë me premtimin që s'do bëjnë më aktet të tjera të dhunshme në familje, dhe uroj që të ketë një lloj sensibiliteti për t'u ndihmuar, sepse jeni në kushte shumë vështira ekonomike, siç duket nga gjendja faktike reale në shtëpinë tuaj.